Shiko, unë i njoh nga afër të dy personazhet e përplasur. Njërin e njoh nga afër në profesionin e detyrës që unë kam kryer ndër vite, dhe këtu flas për Dumanin. E konsideroj një prokuror me fiber të punoj si drejtësisë, të guximshëm dhe me integritet shumë të lartë, i cili besoj po të hidhet në votën popullore të ndërgjegjësimit të qytetarëve që farpresin për organet e drejtësisë, besoj që ka vlerësimet maksimale, si drejtues në një periudhë jo më shumë se 2 vjet, më pak se 2 vjet, dhe e konsideroj të guximshëm për modelin e ndjekur, a ka pengesa dhe a ka probleme institucioni që i drejton, normal që do ketë, normal që do ketë dhe prokuror brenda spakut që mund të merren pengë dhe të dirigjohen nga politika, dhe normal që nuk kanë kurajon për të goditur zyrtarët, të gjithë zyrtarët e lartë, si që përfliten, duke filluar nga kreu i bashkisë Tiranës, qoftë edhe nga kryeministri, të cilët janë të implikuar e vëmëndari për faktin se Shqipëria rënditet një ndër vendet më të korruptuara. Presidentin e Republikës, me gjithë respektet që kam për të dhe guximin që punën e palodhur që është bërë në atë kohë për të mbrojtur çështjen e detit, përfshi dhe Teddy Blushin që vjen nga radhët e gazetarisë e për cilët të shprej vlerësimet maksimale, pra që kanë bërë përpjekjet maksimale për të mbrojtur kushtetutën dhe për të mbrojtur organet e drejtësisë, për plasja e një politikani me fiber të fort dhe një drejtusi të institucionit prokurisë po me fiber të fort, nuk është e mirë për Shqipërinë. Gjuha e përdorur deri në fyrje është pasioni politikanit, por besoj që dëman është e tepruar. Gjithsesi, kjo teprim vjen nga fakti se Spaku dhe sidomos KLP-ja ka bërë një gabim shumë të rëndë, sidomos KLP-ja. Sepse KLP-ja nuk e ka mbrojtur Dumanin dhe Spakun, kur janë denigruar jo nga një konferencë shtypi e një kryetari të opozitës, por nga drejtusi i qeverisë dhe kryetari i partisë në pushtet në një kongres partije, duke denigruar jo vetëm Spakun, por edhe gjithë organin e prokurisë, janë quajtur pa shtyllë kurrizore, janë quajtur pa aftë,